Një përleshje vërtet fizike ka ndodhur mes tregtarëve të Uzinës Dinamo dhe policëve bashkiake, të cilët vendosën që të mbyllin këtë treg. Përplasjet kanë ndodhur jo vetëm me sende të forta, por edhe fizikisht. Nga përleshjet bëhet e ditur se kanë mbetur dy persona të lënduar, ndërsa është dëmtuar edhe një makinë policie, të cilës i janë thyer edhe xhamat. Situata ka bërë të shkojnë aty veç policisë bashkiake edhe policie rendi. Tregtarët tregojnë se policët bashkiake janë paraqitur krejt befasisht dhe pa dokumente. Policia nuk mund të dali, është polici bashkiake, është trup pushtarake. Trup pushtarake nuk mund të dali pa urdhër, nuk del me urdhër goje. Nuk kemi kundërshtim, asim gjë. Kam qenë mjesë i them, merë një urdhër, le një urdhër këtu, një urdhër, që këta, këtu tregtari që ka armalli gjithë natën, dhe të thotë ati ku t'ja kërkoj dëmi. Ne sot po shikojmë një pushtet te për të dhunçën, që ka ardhë mbylli bizneset tona, janë rreth 600 biznese këtu që operojnë. Thjesht për të shëbyrë në mënyrë klientelistë të dikujt tjetër. Këto e kemi shpjeguar ka sot e 8 muaj si kryeministit të vendit, si ministri të financave dhe në gjithë institucionet e tjera. Po gjatë këtyre 8 muajve ne kemi pas vetëm dhunë verbale me kontrole me gjitha. Sot ishte piku, ishte topi i të gjitha mohabeteve. Pra, për të shëbyrë dikujt tjetër, këtu po mbyllet ky treg. Policët të cilët morën urdhër nga kreu policisë bashkiake Vullnet Topalli të mos zmbrapsen, u kërkuan me këmbgulje tregtarëve të nxirrnin jashtë prodhimet e tyre pasi ky treg është transferuar në autostradë. Por një pretendim tjetër i policisë ishte edhe shkelje e kushteve higjienosanitare, të cilat në atë treg lën shumë për të dëshiruar. Megjithatë, pas negociatave midis drejtorit policisë së Tiranës Bernard Çaushaj dhe policisë bashkiake, tregu është hapur në orën 1 të mëngjesit sotëm.